Një pjesë e zonës së ish Konetës ka qëmbrëmin e së premtes pa energji elektrike. Shkak për këtë është bërë këputja një kabli në njërën prej shtyllave, duke rezikuar kështu edhe jetën e banorve. Për mikrofonin e radio televizionit Adrianet, ata shprehen se specialistët e OSSH-s kanë ardhur për ta parë në vend situatën, por defekti ende nuk është rregulluar. Banorët deklarojnë se i paguajnë rregullisht faturat, por furnizimi me energji nuk është i rregullt. Mram plasi këtu te gabina, te kolona që është prapa jush. Sa që në kujtu në rrezikon edhe njerëzit. Këtu është linja kompleta, dhe më thonë gjithë ditë putën të latja ku është tjetërin për tokë. Një, dy, tre ditë këtu ka probleme gjithë mërën. Ta shë këtu është, dhe më thonë që është linja ka që amortizume që sa nuk është regulas njerë. Në telefon, bas faturave që kemi, mojmë telefon, nërmat të tërvojnë që kemi në faturat e energjisë elektrike, do vim, nuk vim. Edhe pak më përpara ishë në atotë drejtorisë në rejnërële, panë edhe ikë. Jo, s'kemi energji genetike, po kam plasur ta kablat që kanë këtë daljen nga gabina dhe që ushqen gjithë linjat. Kjo zonë ka qenë gjithmonë problematike me këtë korentin, edhe jemi janë ku gjithmonë, jemi me pagesat, jemi korekt. Duhet të bajmë përgjësi, sepse djerës ati pagunë në çdo vend të Europës paguhet, energji genetike, uj pishën paguhet. Nuk kemi që dje, më orën gjashtë. Nuk ka. Jo, paguaj drita, muaj për muaj, paguaj. Nuk kam lënë asë një muaj pa paguar, jam e regullt, edhe dritën e dua titë, ta kem dritën, 24 orë. Aju që është pratë punë, të vitë i regulloje. Kablot e energjisë në këtë zonë janë tërësisht amortizuar dhe përbën një kërconim serios për jetën e banorve, pasi mund të këputen nga momenti në moment. Kablot që janë kaq të amortizuar dhe që rrezikojnë të puten, janë rrezik për jetën tuaj? Po si janë? Ja, fëmija kalojnë, ku ditë ze korrenti. Ne premë gjithë u përvluam këtu, s'kur bëj luftë me korrentin. Pandaj? Po këtu është rruga kryesore që shkojnë kalamajt të shkolla. Feli është për tokë, gjithë një, dy, tre ditë, tu jenë të retë për tokë. Ka qënë shansë, ka qënë fati madhë që s'kanëra kalamajt me ngellin ta. Bijin kanal, zi uju atje, dy, tre ditë reshtë, teli për tokë nuk vinë që ta rregullojnë. Telet janë në tokë, Mihal. Është problematike sepse kalamajt kalojnë kalamajt edhe mund t'i kapë edhe korrenti. Vetëm pak ditë më parë, Radio Televizioni Adrianet pasqyroi në një kronik të tij faktin se kablot e energjisë elektrike në këtë zonë informale janë shumë pranë banesave dhe vende ngrihen vetëm 1 metër nga toka, duke rrezikuar fëmijët që luajnë shumë pranë tyre.